kemi shkuar larg, në një qytet ku jetojnë e punojnë shumë shqiptar, në Selanik. Jam Debora Dolapi, jam 21 vjeçe, kam lindur në Vlorë, por jam rritur në Greqi. Kam filluar të këndoj që 6 vjeçe, kam kuptuar që kam pasion muzikën që në atë moshë, dhe pastaj jam futur në shkollë muzike, kam vazhduar deri 15 ose 16 vjeçe, dhe po edhe aktualisht studioj për muzikë jazz, në Akademinë e Muzikës Jazz. Përveç mësimeve që bëj në akademi, unë këndoj në lokale, kështu që kam atë eksperiencën time. Këtu e 2 vite tani që këndoj. Në Greqi jetoj me mamin dhe me babin, pasi vëllezërit e mi jetojnë jashtë, gjenden në Gjermani. Jam e vogël e shtëpisë, domethënë e përkëdhelur e shtëpisë. Unë nuk e njoh shumë mirë Shqipërinë, pasi vetëm për pushime këtu, vetëm në verë, dhe një nga arsyet që erdha në Voice është nëse kualifikohem të qëndroj më gjatë edhe ta njoh më mirë dhe ta shoh. Në Voice kam marrë për një eksperiencë më shumë, dhe pse jo mos ta provoj, edhe të njihem sa më shumë miq. Kam emocione, është normale, por besoj se do ja dalë, do të dalë skenë. Për të parë më shumë video nga The Voice, shtypni subscribe. Jo, subscribe. Dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale.